أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Falënderimi të kanë Allahu xhallahu fi ula, përshëndetje dhe selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që e pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Vazhdojmë në ditë tjetër nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhu wa arda. Thot, një ditë për ditëve më takoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke ecë rrugës, edhe më kapi për shpatulla. Dhe më tha, jabna Omar, kun fi dunja ke enneke gharibun au abiri sabil, wa udda nafsaka min ashabi l'kubur. Edhe pastaj, Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhu shtoi diçka të këtij hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tha, prej fjalës së tij, idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith të Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhu, se ndali për ta këshilluar me disa këshilla të shkurtra, me shumë pak fjalë, pra me 3 fjali, mirëpo në qoftë se besimtari këto 3 fjali mundohet t'i realizon në jetën e tij, në qoftë se besimtari këto 3 fjali është i kujdesshëm për këto 3 fjali, me të vërtetë shpëton në dunja dhe në ahiret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiri sabil wa udda nafsaka min ashabi al-qubur. Tha, jeton këtë dunja si me qenë i huaj, gurbetçar, apo jeton këtë dunja si me qenë udhëtar. Wa udda nafsaka min ashabi al-qubur, dhe llogaritë vetën tanë dhe si me qenë banor i varrezave. Edhe pastaj Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhu shtoi diçka prej tij. Tha, idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Në qoftë se të ka zonë akshami, mos e prit sabaj. Pra llogaritë që sabah ki me dalë para Allahu te bareke ve taala. Wa idha asbahta, në qoftë se kur qosh mëngjes, e she që je ende gjallë, e she që Allahu ta ka kthyer edhe një herë shpirtin pasi që ti ishe duke fjetur, atëherë tha, në qoftë se ka kap mëngjesi, mos e prit mbrëmjen. Pra mos e llogarit që mbrëmje keme qenë gjallë, po llogarit që mbrëmje keme qenë i vdekur. Me këtë pikë, duke i nxit besimtarët që të kthehen te Allahu te bareke ve taala. Në në fund, pothuajse kanë mbetë edhe disa ditë nga muaji i Ramazanit, ky muaj që ky mysafir që vjen dhe shkon, dikujt më shumë dhe dikujt më pak në jetën tonë ka ardhur, dikush e ka prit këtë Ramazan apo këtë mysafir 20 vjet, dikush 30, dikush 40, dikush 50, dikush më shumë e dikush më pak. Mirë, është një mysafir i cili shkon shpejt. Dhe është një mysafir i cili në qoftë se besimtari nuk kujdeset për ta, nuk është puna se musafiri jetë keq, po besimtari e humb një shans të madhe nga ana Allah subhanahu wa taala. Për shkak e përmendë këtë hadith në këtë natë, që të kthehemi Allahu te bareke ve taala edhe pak natë që na kanë mbet, edhe pak momente, pak çaste që kanë mbet nga muaji i Ramazanit, ta shtojmë më shumë për kujtimin e prishësit të kënaqësisë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akthiru dhikra hadhimi ladhat. Shpeshtojeni përmendjen e prishësit të kënaqësive. Shpeshtojeni përmendjen e atij që në qoftë se të përmendet duke hangë baklav, të bëhet e idh baklava. Shpeshtojeni momentin e asaj pike që në qoftë se jenë momentet më të gëzueshme të kësaj dunjaje, të prishin ato momente. I haron ato lumturi. E ajo është vdekja.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, shpeshtojeni përmendjen e vdekjes, se vetëm duke shpeshtuar përmendjen e vdekjes na kemi mundësi mu përmirësu në këtë dunja dhe me shpëtu nga dënimi i Allahut te bareke ve taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith i tha Abdullah ibn Abbas, jeton këtë dunja si me qenë i huaj, jeton këtë dunja sukur me qenë në një vend të cilën nuk është vatani jot, po është vatan i dikujt tjetër. Nëse njerëz, natyrshmëria e njeriu është ashtu e krijuar që nuk është rahat asnjëherë kur është me një vend tjetër jo në vendin e vet. Edhe në qoftë se në atë vend ku ai jeton, përkohësisht apo përgjithmonë, përsëri vendlindja e tij, vendi i tij, familja e tij, shoqëria e tij, mahalla e tij, shtëpia e tij janë më të dashura për ta se sa vendi ku gjendet për momentin. Sado qoftë që njerëzit jetojnë në përgurbete dhe i kanë kushtet më të mira se na që i kemi këtu dhe kanë lukse më të mira, përsëri e gjen një farë shprastie në zemrat e tyre në vendin që janë ata. E kur vinë në vendin e tyre, në vendlinjen e tyre, në shtëpinë e tyre, në mahallën e tyre, e gjen një rahati, edhe pse këtu janë lukset më pak, edhe pse këtu janë të mirat më të pakta se sa në gurbet ku janë ata. Mirë pa Allah, kështu në ka kriju neve, me e dash vendin ku kemi lind, vendin ku jetojmë, në qoftë se normalisht prej vendeve të mira që adhurohet Allahu dhe nuk i bëhet shirk Allahu dhe nuk i bëhet mëkat Allahu te bareke ve taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, jetoje jetën si një gurbetçar. Gurbetçari mezi pret që të vjerë sezona, mezi pret që të vjerë sezona e pushimit, qoftë edhe një javë, qoftë edhe një orë, në qoftë se i hipet mundësia me ardhë në vendin e vet vjen. E pagun biletën 500, 600, 700, do shta dhe 1000 euro, ata që kanë pak më shumë pasuri, vetëm për një kafe marrë me pinë shtëpinë e vetë, edhe më këthi për sëri. Pse? Se kështu në ka kriju Allahu te bareke ve taala. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, jetoj jetën kështu. Mos jetoj jetën si me qenë në vatanin ta, po jetoj jetën këtë dunja si me qenë në vatanin e huj, për shkak se vatani vërtet është bota tjetër. Imma jahannam wa imma jannat. Ose në Gjehennem Allah në rujt, ose në Gjennet Allah në mëntoft. Thot Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, fahayya ala al-jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyamu walakinna sabyu al-adubi fa hal tara na'udu ila awtanina aw naslamu. Thot eja dhe nxitot drejt Gjennetit Allah për shkak se atje është vend qëndrimi jon i parë. Atje është vendi jon, nuk është vendi kjo dunjaja. Këtu ka mbaruar. Gjithçka që e ka një fillim e ka edhe një mbarim. Gjithçka që e ka një fillim e ka edhe një mbarim. E kur dalim për kësaj dunjaje fillon jeta e përjetësisë. Aty fillon dhe nuk ka mbarim. Aty fillon dhe më nuk ka mbarim, nuk ka vdekje. Khuludun, përgjithmonë zjarr xhenemit, përgjithmonë xhenetin Allahu te bareke ve taala. Ibn Qayyim po thot, nxitoni drejt xhenetit adn për shkak se aty e kena shtëpinë. Aty kena pas sefë të shpinë, aty Allah e krija Ademin a.s. Me po e prun këtë dunja vetëm me sprovuar. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo jetoje jetën si me qenë një udhëtar. Jetoje jetën si me qenë një udhëtar i cili ka marrë udhëtim dhe nuk ka kohë mu ndal për rrugën me bo zefke. Nuk ka kohë për udhë me ndal me bo qefe. Nuk ka kohë për udhë me ndal në për restorana, edhe në për pompat benzinës, edhe me bo qefe për rrugë shumë. Po ndalet me një vend të caktuar me e kry obligimin e vetë, me e kry punën që ka nevojen, edhe me vazhdu udhëtimin që me arrit cakun. Caku është bota tjetër. Caku i besimtarit është xhenneti. Nuk ka kohë besimtarit të preokupohet në këtë dunja me sende që e largojnë nga xhenneti Allahu te bareke ve taala. Allahu te bareke ve taala thon Kur'an: "I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun baynakum wa takathurun fi al-amwali wal-awladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." Tha djeni se jeta e kësaj dunjaje nuk është diç tjetër illa la'ibun wa lah, lojë dhe zbavitje dhe dëfrim dhe krenari
dhe zbukurim dhe krenari që ju e keni ndaj njëri tjetrit në shtimin e pasurisë dhe në shtimin e evlatëve. Sikur shembulli i shiut i cili bie prej lart dhe e kënaq syrin e bujkut, dalin të mirat e tokës, dalin gjelbrime, të kënaqet syri, i merr përfitimet e tua dhe pastaj ajo thahet, zverdhet dhe në fund asgjësohet. E në ahiret ka dënim të dhëmshëm dhe ka shpërblim të Allahut të madh. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Nuk është jeta e kësaj dunjaje diç tjetër pas një përjetim mashtrues. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fund hadithit tha dhe llogaritë veten tonë dhe si me qenë banor i varrezave. Në qoftë se besimtari çdo herë e merr këtë pjesën e fundit të këtij hadithit dhe çdo herë kur ta merr bardakin me e pije, e kujton vdekjen. A thu vallë ka me pi bardakin me lezet? Në qoftë se e merr lëngun me e pije, a thu vallë ka me pi lëngun me lezet, me knatësi, ka me një shije? Kur e merr me hangër bukën, kur martohet, kur fejohet, kur ka pare, kur s'ka pare, kur ndryshon gjendja e tij, në qoftë se në çdo moment e përkujton vdekjen, e përkujton qefinin, e përkujton momentin e xhenazës kur ta shin tokë dhe t'ia ndajnë drasat për mi, t'ia fugin dhëvin, ta lën veç vet aty. A thu valli bate mirë dishon këtë dunja? Nuk i ma, pejgamberi sa më tha, llogaritë vetën tënde se çështu ki më konti. Nuk ka thonë pejgamberi asnjë këtë hadith që ashtu është me pas fantazin krye. Jo. Në realitetin na vdekt. Na, thonë dietar për selefit, ibn Adam, o biri Ademit, ti nuk je diçka tjetër pas disa ditë. Ti nuk je diçka tjetër pas disa ditë. Çdo moment që shkon nga jeta jote paksohet diçka prej teje. Në qoftë se 100% jetë, çdo moment që kalon, 100% natë që Allah ka caktuar për ty. Kur tham 100% për ty, 100% shot 80 vjet, 70 vjet, varet se Allah ka caktuar me jetute. 100%. Çdo moment, çdo sekond që shkon prej kësaj dunjaje, më nuk kthehet asnjëherë. Nesër drejka përsëri, apo jacia përsëri. Po me jacia ditës nesër më. Nuk është do jacia e sotit. Që kjo jaci, që ky moment, që ky çast ku jena na, kur nuk kthehet më. Deri në kiamet. Që ky moment ka më dal veç ditën e gjykimit karshineve. Edhe ose ka më kon për neve, ose ka më kon kundër neve. Në qëse kemi qenë sinqer, ka me qenë për neve, inshallah. Në qëse s'kemi qenë sinqer, ka me qenë kundër neve. E lusëm Allah që Allah të avanë këtë mezhlis të khajrit, të jetë në përfitimet tonë ditën e gjykimit. Mi po, ky moment, kur s'kthehet më? E thënë dietar për selefit, dije se ti, qofshi burra apo gra, nuk jeni diçka tjetër vetë se do ditë. 20 vjet, 30, 50, si cila ditë që shkon, paksohesh, nuk rritësh ti. Ti nuk shkon të rrit. U ka rrit. Jo gjallë u ka zvoglue. U ka zvoglue, se është shku ka funi, është ju afru finishit. Fëmija kur lindi ka 1 vjet, apo i boni 2 vjet, 3, 5, u bo burri madh, u rrit, jo u ka paksu. Kur ka lind sef të kom komplet. Tu rrit, tu paksu, tu rrit, tu paksu, tu rrit, tu paksu, te isa të vjerë momenti i fundit, që përmendëm atë ditë të surja asër, ta shtridhet koha edhe njerë fort, që janë zërë shpirtin birë të adhemit, vere me lekë i vdekës, ta morë shpirtin. E pejgamberi s'na më tha, llogaritë vetën tonë banor i varrit. Llogaritë çdo herë, kur të bëjsh dhe kur të folish diçka, llogaritë se qefin, llogaritë me qefini. I me qefin edhe çfarë Allah i thot edhe një herë ki drejt me fol. E ti fol, çish du, ta shohën çish fol çtash. I me qefin i pështet dhe Allah thot që ki shansë dhe pak ujë me pije. Që ki shansë dhe pak buk me hangër, që ki shansë me thonë diçka, që ki shansë me pa diçka, çka dush këshirë, a më në qefini je. Veç ta kanë qenë ftyrën me këshirë dhe njëherë. A kime këshirë harama? A kime këshirë selet që i kanë dalua Allah? Allah, supozimisht për themi, ti për të shansë, a i e në qefin dhe të thuët e ki një shansë me dëgju, çka dush dëgju? Kime dëgju harama, kime fol harama, kime këshirë harama, kime mendu haram, kime vepru haram, s'ka shansa. S'ka shansa, pejgamberi s'na më tha, atë që shpeson robi, besimtari, robi që është i varros, besimtari në var, sendin që ka mas shumë të qef, mu qu me dalën jenë këtë dunja, 2 rekat namaz të i fale. Jo më tepër. Veç 2 rekat namaz.
për Allahun te bareke ve taala. Na e kena në këtë shans. E kena shansën 2, pasi se kena jetën gjallë. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na jep këtë hadith si këshill neve se shumë shpejt ka marrë momenti, në qoftë se ti nuk e llogarit vetëm banor i varrezave, ti je banor i varrezave. Ti je në varrje. Ti në këtë dunjë je në burg. Tash ose kime jetu jetën duke ja thi kufit Allahut, duke e kënaq veten tënde në këtë dunjë, edhe me të duke jeta luks, e të kthehesh pastaj me një burg të përjetshëm, ose ke mu largu nga burgi i kësaj dunjajës, që dunjaja për besimtarë në burg, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por shkak se për ta ruajtur besimin e tina, shumë sende duhet me ndalue, në qoftë se na e jetojmë jetën çu ka jetu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vëllojmë barriera në jetën tonë, ku ruhemi kujdesim maksimum për gjunave, vallahi jetën na bëhet burg. Vallahi jetën na bëhet burg. E ose kena me jetu jetën burg në këtë dunja, e të shkojmë drejt në gjërësie të ahiretit që kur më nuk kam ngushtue, ose kena me jetu jetën e gjanë këtë dunja, duja thi këtë kufit Allah, e të këthejmë i ahiretit të ngusht, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që kur të alëshejnë jo besimtarin edhe mëkatarin natën e varit, vari është të ngan dhe i hin brint, i krytëzohen brint. E Allahu te bareke ve teala tha, dije se kjo dunja veç lojë dhe zbavitja. Sukur meselja shivit, bjen tokë, dalin të mirat, jeshillok, zbukurim, knatësi, thahet, zverdhet, asgjësohet. Tash para pranvere, toka është rrafsh, 3 muaj kalojnë, mas 3 muajve apet rrafsh, e njëjta. Shkush edhe njëri. Fillon për i dikun, rritet, zhvillohet, forcohet, pastaj pak dësohet, edhe shkon te Allahu te bareke ve taala. Abdullah ibn Omeri tha, në qoftë se të ka zënë sabahi, llogaritë që akşam s'kem azan. Je çun sabah, alhamdulillah, çova. Bismillah, abdes sabahin me fal. Që tash mos e meno veten që kemi jetu 200 vjet. Menoj veten që në akşam kemi dal para Allahit, në akşam kemi safir me leku i vdekjes te dera ka marr. Hajde të shfuta Allahin. Çështu e menua. Allah me tha, menoj që në akşam ka më tar me leku i vdekjes me ta marr shpirtin. E ku ta dish që në akşam niftar ka marr mysafir dikush, çka bante? Çfarë çeki të shtëpia maksimumi që më dhan. Çose vend daja tezja halla filani halani ku dikush. Po kur të vjen mysafiri Allahit, por mysafirin e Allahut duhet të përgatit shumë më shumë se ende. Do mysafiri i Allahut nuk ka nevojë për hurma, as për sup, as për mish, as për çebapa, as për kurrë. Mysafiri i Allahut ka nevojë për punë të mira. Mysafiri i Allahut ka nevojë për istighfar, për përmendje të Allahut, për lexim të Kuranit, për namaznate, për meditim rreth Allahut te bareke ve taala. E tha Abdullah ibn Omeri, kur çosh sabah, Allah llogaritet që në akşam kimë vdek. Në qoftë se vjen akşami, sër mysafiri, përgatitesh mysafirin ta pritesh për sabah. Se udha e gat kanë qenë mysafirit, do të vjen sabah, përgatitesh për sabah. Çka me bona? Çka do të më thonë me bona? Ja do të më thonë që gjatë tan ditës me bëj istighfar Allahun, me përmend Allahun, mos me harru Allahun në asnjë moment, që kur të vjen mysafiri më kon gati ti. Kur të vjen mysafiri më aqel dera, më kon për atyre njerëzve që ki qef më taku me Allahun te bareke ve taala. Elusm Allahun që Allah na mundson të meditojmë, të pëndojmë shumë te Allahu subhanahu wa taala, të na i fal mëkatet tona. Këtë muaj të bekum të Ramazan, të lusmë Allahun që Allah të në mundëson të arim shumë Ramazane duke qenë me shnet, shëndosh në adhurim dhe Allah të bareke ve taala. Lusmë Allahun që Allah adhurimet tona të pranon. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.